Shoutout në videon e sotshme është Blerina. Shumë faleminderit që ke komentu i parë. Nëse do të më konë shoutout videon tjetër, komentoj i parë të që kjo video. E çka ka ndodhur në studio e pse u konë gjithë ajo aksion, atëre e merrni vesh në vazhdim. Kështu që like, subscribe nëse doni sa më shumë vloga me los kamanat e mi. Edhe ju kur jeni të po këtë video, kallzoni rezultat sa ka dalë ndeshja e Barcelona vs Real Madrid. 4 janar 1:56. E jam dhënë CV e nes tash e kop kamerën me inqizu, për arsye se ajo kujtu skena në vlogin e kalun kur ju kum thonë kur gjo s'ka ndryshim prej 2025-ës, here por që e kopi kamerën do për 2026. Po njësoj, si dje edhe sot, s'pas ka dallim kur gjo, veç krajmë ka morë ndezje, e po, pikërisht qatë natë, më kanë qitë një farë gripi sezonal i thëshin, edhe më ka ballais ketë. Kështu që apet e më rrillin hund, nuk jam tuto komplet to 100% ish nështë, ama apet sa apet kena me u munu me u forcu edhe me u rikthy ma fuqishëm. E ku me ditu një video stile brej në ato vezit që ka lujt, gjatë kohës që s'ko mujtë në vezë ka inqizu video. Thash ta editoj, e editova, shkoj poshtë shumë se shka ka me inqizu, shka s'ka, edhe ta shomi me u vezi me kështu, a m'ja bu naj prank ajo, kështu që shkoj. Edhe po, harova me cek ekipën se kum pa pi 2025-ën. Po besoj që as sot nuk shkoj, se edhe sot jam pak i ftoft, alo më rrjedhin hund. Kështu që do të më shku nesër, inshallah, edhe me pa ekipën, herë e parë në 2026. A shkoj. O, kema mësa më dhe u ka teru, edhe rrafsh 3 dit i kum bo pa mos me dal jashtë. Edhe hunda lejnë të në rrjedh, po thash dal pak jashtë ta marr një hava të pastërt, që thonë dhe pse këtë njegla, po inshallah kalojna mirë, kështu që e kam plan me shku pak ka izgeti, me këshi shka ka shka s'ka, edhe me ju mor me veti me në qëzu vlog. Kështu që hajde vazhdojmë ku ku e që sa se pas ta kap kamerën e disa herë më duk ka kamera. Edhe veç pak harova me ju kallëzu, nuk e di a jeni të vrejt. Ha? Nuk e di a jeni të vrejt. Syzat janë tjera, i kum pat ma vita, tash janë zeza. Që ata nuk e di a i keni vrejt. Kështu që i kam edhe të më vitat. Ama edhe ata janë të reja, se ata të vjetrat janë bë cëpa kashori. Nuk e di as vetë qysh, po si të që tjetë janë thy, i kum marrë të reja. Fakt, a laudini i marrë. Tha, i gëzofsh. Oh my God, mas 72 ore, Hamza është të dalë jashtë. Kukuj, sa ndryshim ma olla, ose më saksisht me thonë, hera e parë 2026-ën. Sa ndryshim ma olla, kuku. Kam me shkrujt e arritjet e vitit, here e parë për 2026 në zgi. Eh, në mezgit, është shumë i shaka shasko. Alo si pas kanë hek bredhat. E kanë qenë. Me hite bredhi. Qysh me bo punën me hite bredhi? Nuk e di a ka sigurim dikun se. Nata Shitarski i kallzoj se qysh hihet mrejna. Kina ka përci hejt ka mas ndoja se qëto. Që së për? A, që s'do me po problem. Një në veç me bo qatë inqizim të që pasqyrë edhe me dalë. Kesh me një dyqan edhe ma banën. S'keni drejtë inqizoni. Zmona kur gjo, kur gjo zmona. Se si përkrah influencera. Ti, e di që e sheh këtë video. Se kena me pa. Apet nuk ka që ato shka e dune. Që një saat një zgejt, tash është koha me shku ka shpia. Edhe, në gjithë në nga shpia, ose shihemi nesër. 2 hours later. Okej, hera e parë në 2026-ën, ku shkoj vezi? Që, hera e parë në 2026-ën, jam të shku në studio edhe kam i taku shokt. Wow! Une? Ha? Une? Ku të shu ti? Edhe unë. Ku? Edhe unë, edhe Më unë. ka dale be, këshir. Ama Ku? edhe unë, edhe unë, edhe unë. Ku be? Dhe unë. Të përcjellëm dhe qatë edhe të shpija. Të shpija me njëherë. Ja, dhe u vejzë jam të mërë me veti studio. Gang, Që? gang. Nëse është të pëlqy vlogi dhe qëtu, like, subscribe edhe Shihemi vazhdojnë. në studio. Qish? Shihemi në studio. Ja, pra miq të nderuar. A kështu? Po. Qere, Okej, jena rrugës për në studio, vetë se ja ka nis pak shiu, veç do të më gut ma shpejt. Hajde, hajde se shkum. E, çka ka ndodhë? By the way, sahati është 1.44 kur jam të inqizu këtë video. E çka ka ndodhë këtu? Kena shpërndo me mija, mija, mija Robuxa. E për me morë juve se sa Robuxa e kena shpërndo, doni me bo like qëtë video. Hajde, bëni like qëtë video edhe e me një vesh se sa Robuxa e kena shpërndo në live stream të Alka. Okej, pro njerëz, sahati o. Sa sahati? Së di, këtë të vëjt. 12 e di vesh. Nuk e di 12:35. Edhe, bërëm pak blitz shkënej? Jera jam be, jera këtu me rajoni, by the way. Blitz vetë. Edhe u vejtë, ko vejtë? Edhe sa dhe në për studios, që jena të shku ka shpia. Ata janë të nejtë alo, unë kisha nejtë alo, po sot jam qu herët edhe diqysh unë marrë ka gjumi. Do të më shku me flejt, edhe ata na nesër më qumë me vazhdu ditën, ditë e rejnë, a fok e rej. Jave. Ama që ki vlog vazhdon? Ani jabe, ani jabe. Kështu që s'ka mona, veç like, subscribe, edhe kallzoni a doni me para unë në për videot mia ajo. Normal. Po normal, për që dojnë aty, normal. Raoni mos më doj, si si. Okej. Hajde, shkojmë. Shihemi nesër mos, se sonte do të me tatë, ha? Hajde, shihemi nesër. Okej, më pse vëdhi? Jena të shku. Kada se gabim e kivu. Miro, na veç bëhet, fokus që. Jena të shku. Ka shpia, u dajte me rajonin, rajoni vazhdoj udhën e vet. Në udhën tonë. O, ma e drejtë s'ka stabilizim. Rajoni vazhdoj udhën e vet për shtëpi, tash në vejzi vazhdojnë udhën tonë për shtëpi. Edhe që tash e marrë, kishte nejt ma shumë mirë punë, mzike gjumin karike, kështu që inshallah jam të uni, se u vejzi ka ikë shumë lartë. Ane, une, po frajt nëse po na dalin të qenë vënë nga rel. Kena me bo vlog me qenë. Hajde le, a mam. Okej, hajde shim pas pak. A mi çka gjambe? Shoj të bo be? Ha? Shoj të bo. Ah, vloga, ah, çfarë challenge i kam me ah. Oh, ju vetë se e keni po këtë challenge, kështu që s'ka nevojë me livdu. Ha? Një minut. Ma, ma, mos ma prish terrenin. Çfarë? Ah. Ah, ah. Okej, një më madhe që më e vogël e pastaj po këtyre. Po, okej. Si do të jetë s'ka lidhje, na kryesorja kena me vazhdu me po challenge-in me le pak, kena me nu disa dënime dhe disa shpërblime, edhe kush fiton, fiton dënimin, kush hup, merr, kush fiton, fiton dënimin. Kush fiton, fiton shpërblim. Siguro në kush hup fiton. Kush fiton, kush fiton, fiton shpërblim, humsi normal që normalitikisht që meriton i kish dënimikisht. Kështu që hajde na shihemi pas pak se do të më inqizu challenge-in. Shimi pas pak. Kush ka hongër dënim, lang, zharona dhe turshi, kush, kush, kush. Veç pak tek me na kamerën. Qe qki? Ka hongër lang djeg, tipit ma djeg, zharona dhe turshi. Unë 4000 shtina në gjep. Sa i kishte një? 4000. Okej, qatë për një me, tha, ku ta këshirë ka një në anë mas djegësit të kënaqsh ajo, edhe plus u vezi nuk e konsumon djegësin, për qatë arsye ka orë pak keq, po si do që t'jetë s'ka lidhje. So më interesoj që edhe qatë shumë humbja e pare, sa u më interesoj ke ftyra e u vezit që ka me bo mas konsumimit të langit turshive. Kështu që më pësa më lej tash vazhdojna me skena tjera, o të thirë edhe Drejka, sa hoti o 12, me fal Drejkën, edhe me vazhdu me skena tjera, edhe me mush baterinë e kamerës me bateri. A tash mirë, baterinë e kamerës me bateri. Kështu që like, subscribe, vazhdojmë! Okej, jemi live në YouTube, ma pësua më live në YouTube. Edhe kena u vezin këtu, edhe veç pak ta bojna qështu kamerën. Ki Leka donatu 2 frank. Kallzove o ti, ti që pa të në ki. Dibra. Kështu që shumë faleminderit Leka Lek, tu shtoft bereqeti ja rabbil alamin. Çka është të rivera kinke? Që, hajde. Që këtë rës kamera veç pak fokus. E, ka fokusu. Hajde, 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 hajde. Hajde, në vlog jeni të dalë, në vlog. Në vlog më jeni të dalë. Ava, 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 ava. King is back, kush e ka shkruajt shkip? Dibra. Kristale, ava, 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 Hamza ma i forti. U mush qa ti, që edhe këto valla. U mush qa ti, hajde mëre, hajde mëre. Hajde mëre, shumë pak, shumë pak. A, këtë kos. Ja nisën si të veç në ngjyrën e kuqe me pa, ngjyrën e kuqe shumë i qanë. Është dhe veçat. Ja, s'ka me nal, s'ka me nal, s'ka me nal se nalin zemrën, aso në se nalin qizimin. Fa, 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 fa. Qatë edhe lensi i kamerës u lodh. Se në të mujtë me fokusu. Gjati, gjati. Like, subscribe, e mirë e ka rajoni, edhe share. Mirë e ka, mirë e ka, mirë e ka. Ma mos bazhurën se qesi është. Këshire, këshire. O, bo, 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 bo. Shumë faleminderit që kam ardhur, sinqerisht. Okej, sa hoti o 12 e gjysë, sot s'kena inqizu kur gjo hiq. Edhe në kon studio, mirë po s'e kom marrë me veti. Sorry, ma bëni halal, kështu që unë ta iki për kapuqin se ka gja një farë zhegi mrena bre, edhe shka kena me po, unboxing. Opa, a shihet? Po shihet këtu nga vesh. Veç kamera i ban fokus një herë. Po. Po fokusun? Po. Po janë do më thonë mikrofona multifunction wireless microphone. Live show, vlog, short video edhe interview. Tara kena më rezu këtu në easy to connect, ha? Po, valla, easy to connect. Mirë po në tash veç kena me qel, kena me bo unboxing se se kam naj telefon këtu me veti, për me bo mi lidhë kështu, se me kam... Bravo! Me kam me nuk lidhë se s'është me asi AUXI long range. Shka bje long range? Së di. Të kur që di? 360 degree high definition. 360 degree e lexova. Këtë vë reverb, ultra low latency, intelligent noise reduction, a anche edhe noise nuk lika, mini portable edhe real time monitoring. Aha, aha, aha. Okej, që këtu më një copë me dy copa, po ne kena me dy copa. By the way, dhurata prej Alaudin Mustafës, shumë faleminderit, e kum qelë më herët, tash më bëna filmash. Kishe se kum qelë, që, që. Si për fillim, e kena këto, Prit. Po? fokus, dy pupla që nuk e lejojnë frymën me hinë kamerë. Tana, e kena këtë, edhe pse këtu në paketim është jenë të mujtë me po këtu poshtë, është me Type-C edhe për Apple, me versionet që janë pin 15 Pro Max e të poshtë, mos gabofsha, se 16 Pro Max e ka Type-C, mirë po këtu që shenë të mujtë me po, edhe fokusu kamera? Po. është dhe më thonë veç me Type-C, e Hamza e ka me 14 Pro Maxin, versioni është me ashtu Apple, dhe më thonë nuk e pranon Type-C, për qatë arsye se kam një telefon këtu me veti, për me me shtin funksion me Type-C, po si do që tjetë, si ti provojna nesër ju kallzojna. Mikrofonat duken qështu. Ha? Po da. Edhe një. Ta baj fokus prit. Po. Qështu? Merë vëjtë, qështu? Po, bakshish ekipi me. Që mikrofoni që duket, qështu? Edhe do më thonë qështu e mërzonin. Ama na kena me vnu edhe këtë puplën. Oh, ar puple. Më duket që kjo pupël më e limu se edhe ato që kena na. Më duket s'di ka s'kemi në ku. Sa Atë të. ka tek berberi o veza. Po. Tu pas ka bo krija si qadër. Veç pak? Që? Veç pak, by the way, është që si puple që tu. Që qështu. Ah, ajde, që ta kishte të parë. E që Ku e dhe një? Hajvan. E që duket montimi dhe e konekton me këtë receiverin e vetë që e kon në telefon. Po. Type C edhe vazhdon vlogin. Më pësojmë edhe që qërë një herë me dita. Hamza, ti plot herë, mos u ngatro me veten. E tash, na ju themi natën e mirë, edhe nesër na pret një ditë e re me shumë surpriza. Okej, le shumë una, veç ta veshi që jo, këne qëtu. Uop. E di, e di, e di që jam të po pak si tërë, se jeni të po ko drita qëtu. Po, shka me bo, e lash kamerën që ati, që më duhet mu bo gati. Edhe me shkue. Kështu që, hajde t'ju marr me veti, kena me shku deri me një vend. E okej, tash jemi rrugës, edhe është pak ftoft. Mirë po koha nuk ka minus, ama është pak ftoft. Frika, po inshallah s'nihet në kamerë. Inshallah. O, po, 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 na thoj të frima. Në sabah ka ra pak borë, ama jo që me mush tokën. Se toka është shpras. Në të vërtetë, s'ka për të bërë. Kështu që me nevojitet pak borë me mush tokën. Edhe me dalë do video të forta. Hajde shkoj. Që thaj kallabllak, nuk e di. A shihet. Por se veç fishlloj që mi nuk e di a kanë dorë të më shkau bo. Është shumë kallabllak. Shumë kallabllak. A, i të një sfirinka e Gjagji policit. Pim, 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 tu fishlu me pipick. Hajde. Ves ferrat kanë Allah, shka të ndodh. Okej, hajde na shkojmë ta këshimi punën tonë. Okej, kena ardhë në çarshinë e Shkupit edhe jena te Ahridi. E ambultoria ma e mirë në çarshinë e Shkupit. Hajde i na mrena edhe ta naj amëlësin. Kena ardhë këtu te ambëltoria Ohrid. Ambëltoria ma e mirë në çarshinë e Shkupit që gjendet në qendër të çarshisë së Shkupit. E tash na shkojna me i provue. Bismillah. Kamera fokus, që qëta. Sa e shish më të këvër. Nuk e di a ka fokusuar qas mirë dhe shumë e shish të këvër. Ah, fantazi. Shkojna me pak mandarin. Shka ka më mandarin? Perfekt. Ajde, bismillah. Ja u rekomandoj edhe juve me ardhë te Ambëltoria Ohrid që gjenden në mes të çarshisë së Shkupit. Shumë ambëltore e forta. Edhe një vetë edhe vërtetoj. Finally done! Ma në fund u kry. Që saj sahati? Tash për momentin kamera fokus 2:37. Edhe erdh fundi i këtij vlogu, shpresoj që të ketë pëlqy. 19 minuta është tash, pa skenën e outros, me këtë nashta dalin 20 minuta. Zban me bërtit e qatë shumë se dëgjusët në vesh, jam të një vetën se jam të bërtit. Ok, let's come on atë mi shpresoj që ju ketë pëlqy që kjo video. Faleminderit që keni këshirë videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.